çfarë robqima jeni. Dhe jeni, jo robqima, çfarë robqima, unë ju për respekt, ju respektoj, se jeni me dy fytyra, jeni robqira. Po mirë, hajde dili, a jam robqima, hajde dili erë ku je. Jeni robqima. Hajde dili erë ku je, ti rob. Racë e poshtër, racë e degeneruar, ju qift kari rob, ju qift kina nonën, e çfarë ju përmban pragu, e ta qifsha mamin, babën mu në bythë, e ty mu në bythë, pedofilikarit, të qifsha motrën, e çfarë ju përmban pragu, shaje njërë ta qifsha racën, e hajde më tjerë tu, unë po janë, se po s'ju qiva rob mu pith, ju varë kjo afustikën, ja ngull mu këtu, ja qi motrën mu pith, po ju them. Kaq po them, qepeni gojë, hajde një po nisuni, nisuni se po s'ja u qiva racën mu pith. Plerat e mutit të nisuni se po s'ja u qiva racën mu pith. A ishe i ku e di ku është shtëpia ime. A do dalësh? Pith ropshat e mutit, shani po ja qiva.